Zonja dhe zotrin, mirë se po takohemi në emisionin e ri Zoom në TVM2. Në këtë platformë të re do të eksplorojmë temat më aktuale, duke hapur debatet dhe duke shkëmbyer pikpamjet me një qasje të holësishme dhe të pasur. Për çdo të njëjtë do të mundohemi të jemi zëri i arsyes, do të mundohemi që aktualitetin politik ta sjellim sa më afër jush dhe të japim përgjigje çdo dileme. Sonte do të diskutojmë lidhur me temat më aktuale në skenën politike e me theks të veçantë në Aliancën për Shqiptarët, ku shpërthyen për çarjet pas vendimit të kryetarit Taravari për të shkuar në zgjedhjet parlamentare së bashku me opozitën shqiptare, gjë cila u kontestua nga një pjesë antarësisë Aliancës për Shqiptarët në krye me Zjadin Selën. Çfarë epilogu do të merë kjo betejë mes Selës dhe Taravarit? Si e gjithë kjo do të ndikoj në skenën politike në vend, këto por sigurisht edhe shumë çështje tjera të ndërlidhura me aktualitetin politik në vend, do t'i diskutojmë së bashku me të ftuarit tanë në studio, analistët politik Albert Musliu dhe Xhelal Neziri. Qëndroni me ne. Po atëherë veç me jemi në studio së bashku me të ftuarit tanë, mirë se erdhët në Zoom në TVM2. Mirë se u gjetëm edhe urime për studion e re. Faleminderit të shpresoj. Urime edhe nga unë. Atëherë, së pari, si keni parë zhvillimet brenda Aliancës për Shqiptarët? Dorë në zemë nuk është që nuk jemi mësuar me kësi lloj ndollish në partitë politike shqiptare? Shqip, zakonisht kështu ka ndodhur mbas zgjedhjeve, nuk kemi para zgjedhjeve, nuk ka qenë në habi, mundet procesi si zhvillohet, është i habitshëm, nuk e kemi prit në këtë drejtim, ka pas paralajmërime, kishte shpekulime se ka mos marveshtjet në mrençme, kjo kulminoj me qëndrimin e kryetarit të Aleancës Taravari, lidhur me sjelljen ose renditjen e Aleancës për zgjedhjet e arshme. Edhe mendoj se ajo kulminoj me reakcionin e një grupi, tash do të shohim cili grup është më i madh ditën e shtuam, lidhur me atë qëndrim edhe pa kënaqësin. Çajo. Ashtu e shoh, tash nuk është shumë e rendit ne tash të marrim anë ose të rregojmë kush është drejt, po realiteti është ai, ka një mosmarrveshje të mrençme, realisht ajo mosmarrveshje mund edhe ti përçaj, uroj që ato të konsolidohen, ta gjejnë arsyen ditën e shtuam edhe të bashkërendohen, po a do ndodh ajo? Është vendimi i tyre. Zotri Neziri, komenti juaj lidhur me ndodhjet e fundit në Aleancën për Shqiptarët? Po deri diku edhe pritej për shkak të dallimeve që kishin në qendrime zoti Sela dhe zoti Taravari kur u vendos që partia të bëjë pjesë e koalicionit qeverisës në vitin 2022. Për atëherë mendoj se ka dallime midis tyre, se cilën anë ta mbaj partia, të dy kanë argumentet që kanë dhe mbasi i kanë thonë ose jo. Taravari thotë që është ashaja ajo që duhet sjell ndryshimin të shqiptarët në kuptimin e sjelljes së një strukture tre politike në pushtet pas BDI-s, ndërkohë që Sela nga ana tjetër mendon që pas disa koalicioneve të dështuara me Besën, me Alternativën dhe me të tjerët është shumë jo normale që të provohet sërish të shkohet në asiloj koalicioni me ato partner dhe të pritet një rezultat i ndryshëm. Pra, të shkosh me të njëjtin partner që ke dështuar dhe të presish një rezultat të ndryshëm, besoj se nuk është edhe aqë e logjikshme, andaj edhe kanë argumente të dy, pasi edhe mbajnë argumente e të dyve, mirë po është çështja e tyre e brendshme që të caktojnë të vendosin se çfarë kursi do të mbajnë, cilën anë do të mbajnë, si do të veprajnë, dhe në fund do të shohim se pas zgjedhjeve se kush ka pasur të drejtë. Mirë, po ajo që tash ne mund të themi është se kjo ndarje gjithsesi se Aleancën për Shqiptarët e shëndron nga një faktor të rëndësishëm politik në një parti ose në dy parti të cilat mbase nuk do të jenë faktor në të ardhme siç e kemi parë deri më tani këtë parti. Po, kur jemi të përqarje, të përmendë dhe zotën Musliu se shtunën zotë Sela ka thirur kuvendin partijak, e nga nga tjetër sonte në momentin që po bisedojmë në Kumanov, për krasit e Taravarit janë bledhur, edhe ata e konsiderojnë si një kuvend partijak, pasi kanë bledhur
edhe në shkrimet të antarëve të kuvendit, ashtu siç edhe janë deklaruar. Tani ndodh një situatë e pakuptueshme. Dy krahët të thonë se po mbajnë kuvend. Tani si e komentoni këtë? A mund të ketë dy kuvende partijake brenda një jave? Për herë ka pas dy kuvende partijake ku janë ndarë partitë politike shqiptare. Për dalim nga VMRO dhe për mëne që organizon të kuvende ku kishte edhe rahje fizike, të partitë shqiptare që nga PPD-ja në vitin 1994, kur ndalën, u organizuan dy kuvende. Dhe paste kishim edhe besën në 2018 që u nda me alternativën dhe organizuan dy kuvende. RDK-ja po ashtu, pra ka pasur shumë parti që kanë pasur çarje të këtylla dhe pastaj janë organizuar dy kuvende dhe pas këtyre kuvendeve lufta është bërë për vulat, pra kush i kontrollon vulat, të kujt janë zyrat, kush i ka veçfaqe të kështu me radhë. Pra është një proces i parë dhe fatkeqësisht ndodh në mënyrë toja ciklike të partijit politike shqiptare dhe në këtë formë dhe fragmentarizon edhe ma shumë skenën politike shqiptare. Pra nuk na duhen neve 10 ose 15 parti për 3 ide politike kryesore e majta e gjatha ose e qendrës liberale. Nëse lidhemi për ide dhe nëse funksionojmë për realizimin e një ide politike, atëherë duhet faktikisht kemi jo më shumë se 3 subjekte politike. Po duket se nuk është çështja e ideve kur bëhet fjalë për partitë tona, më tepër është interesi në radhë të parë e pastaj vijnë parimet dhe vlerat. Pra nuk kemi ne parti politike të cila ka një ideologji të qartë ku ideologjia do jetë në radhë të parë. Dhe nuk do të ketë rëndësi kush kyçet në parti dhe kush del nga partia, por kemi parti të cilat ndërtohen në atë formë që në krye të asaj piramide që jetë lideri, pra kulti i liderit, dhe figurat caktuara tjera të rëndësishme brenda saj, dhe për herë kur ka udhë kryqe, do të thoja, edhe strategjike për partinë, por edhe ideologjike, ka vinë pra çarje për çarje të këtylla të cilat nuk janë të mira për organizimin politik të shqiptarëve, nuk janë të mira për shkak se demotivojnë votuesin që të dalë dhe të votojë. Zotri Musiu, zotri Naziri përmendi vulat. Shqip, tash, se kom kuptu kjo në kumanovë është të bim për mbajtës, ose... Po, është të bim, po nga jo që deputeti Halil Snopçi, cili është krahu i Taravarit, ka deklaruar që de facto ajo është kuvend i partisë, pasi që kanë mbledhur shumicën e në shkrimeve të... Lidhet për vulat edhe për pasardhësin, ajo është e lidhme me procedurë juridike, nuk ka aty de facto, ka de jure. Nuk mund de jure, nuk mund të dy palet kënë ka 80 kuvendarë, se ato kuvendarët janë me më bjema, besoj kanë procedurat e veta, edhe ato duhet t'i bim vendimet. Edhe nëse aty kanë në një mjegu lidhur me atë qështi, atër do t'jen procedur ligjore dhe arbitr do jetë personi tret. Dhe vëta nuk do të vendos asë njëna palë, asë palë tjetër. Normalisht, kjo ndodhë 100 ditë para, 90 ditë para zgjedhjeve, kjo nënkupton se do të mund ketë pasoja për procedurat e angazhimit, se nuk besoj se nuk e di sa gjykata sa e vendosa, sa e duhet jetë plot fuqishme, unë e di se te besa ajo zgjati goxha kohë, një pjesë e kishte vullën, po kishin procedurë gjyqësore derisa ishte vendimi plot fuqishëm. Tash a mundet vendimi plot fuqishëm të vjen për 70 ditë, është pak rond, besoj, tash nuk e di si është te ligji për zgjedhja, ka ndonjë procedurë më të përshpejtume për ta vendosur, atë është mëkat ajo, do të thonë ne flasim për një partije cila spaku në parlament është partija dy shqiptare, ka numër deputetës, kjo ne do të shofim se do të ketë pasoja edhe në veprimin në parlament, nëse ka ndë një mos pajtu e shmëri se kush është pasarëci i aliansës për shqiptare, që deputetet, ne ju e përmendet një deputet, jë shprekhe dhe deputetet tjerë cilët i apim bështetje seles në parlament, pavarësisht ju kush e ka vullën, ju vendosin deputetet, deputetet akoma kanë kohë të vendosin 30 e sa ditë të arshme
për fatin e ministrave, funksionerve, kështu me radhë. Ajo është në kuadër të ligjit, do të thonë do të hynë një fazë që realisht mund t'i dëmtoj ato. Tash, dëmtimi i tyre, a do të shkojmë favor të opozitës, a do të shkojmë favor BD-s, ato vetë duhet ta mendojnë. Kur jemi te dëmtimi, pasi që përmendet edhe numrat e deputetëve, si pasojë kësaj mërmarrëveshje u shkarkuan edhe dy ministra të cilët kanë iniciativë për të shkarkuar dy ministra. Nesër do të jetë në seancë plenare. Pa. Pa, e dim që qeveria teknike u votua me 65 vota për, nga ku 8 deputet janë të Aleancës për Shqiptarët, a do të kishte mundur që gjithë kjo situatë ta dëmtonte qeverinë apo jo? Jo, shef, realisht, nga qëndrimet e deputetve, nuk shof se do të dëmtonin qeverinë, dhe qeveria mund dëmtohet deri ditën kur shpërbëhet parlamenti. Për të shpërbëhet parlamenti është 60 ditë para zgjedhjeve, do me thonë edhe një 30 ditë mund të bëhen manevret në mrenshme, ndryshohen drejtor, postet cilët i zjetë parlamenti, ministra, sa e di unë nesër do të shifet ajo në votim në parlament, kush cilën do e votoj. Nuk kam dilema se ato deputet cilët janë shprekur se e përmbajnë qëndrimin e zotit Cela, do të votojnë për ministrat e ri, do t'i nxjerrin ministrat aktual cilët u renditën me taravarin. Do me thonë ajo do t'jetë veprim direkt aty, pavarësisht kush e merr vullnën, ajo ka efekt në vetë, se deputeti është i pamvarur në vendosje, është bindje politike e tij. Domethënë, ajo do të jetë hapi i parë. Them, uroj që të ketë një konsolidim ditën e shtunë, bindje qendrime, si do të bindje qendrimet, është e drejtë atyre, ne kemi drejt prej jashtë përzihemi, po mos harojmë se ne edhe si shtet jemi tash një moment pak më kritik. Maqedonia duhet ta vendos me 8 maj në çfarë drejtimi do të çfarë drejtimi do të marrë lidhur me integrimet evropiane. A do të ketë ndonjë retërim prej opozitës tash? Ne kemi pa qëndrime shumë tash pra lidhur me ndryshimin e kushtetutës edhe fillimin e hapjes të kaptinave. Për shoqërinë, kjo është interes shumë më i madh se punët e mbrendshme të partive politike. Po kur ajo ka efekt të kjo, do më thonë ka efekt të orientimit që do të marrë shteti, është me interes për gjithë. Pra ndi, mendoj se edhe opinioni i përgjithshëm ka ma shumë interes lidhur me këtë zhvillim të mrençëm, se sa që ato që nuk janë antarë, ose votus, ose e fansa të saj partije, do të ishin interesu, kishtë ndodhë. Kjo, mendoj se nuk ishte mbulim medial, ajo përçarja që ndodhi të Besa, se momenti nuk ishte ashtë kritik. Do më thënë që jetarët besoj se do t'i marrin gjithto sende, do t'i analizojnë momentin që do dalin, votojnë, do t'i shavin programet politike. Që, realisht, nuk është program politik unë du të ndroj ty. Ajo është dëshirë politike. Programi politike. Ndoni që nuk ka programe mirë të ja, të duara politike? Ja, nuk e di, unë nuk mund të paradjykoja do të ketë programe. Po nuk është qëllim politik ndryshimi i një partije. Ajo është qëllim partijak, jo politik. Për politik duhet të ofroni që ka në vizione, që ka në qëllime të uja, cilet e në ato, si e në ato ndryshin nga këto, a jeni ju ma kredibil, si e vërtetoni kredibilitetin, tash mos harojmë se edhe opozita organizuar tash, dy parti matë vjetra tyre kanë qenë më bashkë qeverisje me BD-në Bile Besa e theu një akull edhe në listat përbashkëta me LSDM, ndërsa Lëvizja Cilin në uthe që tuti me Gjiti është de facto një struktur për partijake cilë ka qenë të lësore. Po, është interesant. Po, pra ne uroj që kërde hynë në kampanjë politike, të ketë vizion politik, të ketë qëllime politike, mos jetë vetëm ajo unë të zdu, të zbon, unë duhet të aze vendin. Në më thënë, duhet ketë pak ma përmbajtësore që qytetarit mund të vendosë, jo kunder, po të vendosë prodikujt. Deri tash shumicën e rasteve, po edhe bashkëqytetarët të Maqedonas, ato zakonisht votojnë kunder dikujt, a jo prodikujt. Duhet të te kalojmë atë, ne nuk jemi tash vendi i botës tret, ne duhet në shumë kushtetutën të hapim kaptinat e negociatëve unë janë në Evropian i mi antari NATO-s, nuk në lejojnë edhe disa sistem sielja amaterës që kemi pas të kalumë. Duhet këtë një farë rendi, duke mos ndërhy në vendimin cilën do të asjelin. Shef, cilën do vendim të asjelin ato qëtunën? Dhe duhet edhe pasojat e ati vendimi Tibartin, se nuk ka ato vetë vendosë. Po, dere tani, ajo që i kemi të qartër, se të gjitha partit politike shqiptare janë pro integrimit evropian.
Me shqiptash, edhe vëmëro dhe për mëneja, thosë se është pro integrimit evropian. Po kurini ju pro integrimit evropian, nëse integrimit evropian e keni prioritet, ka vepra që duhet i bëni që ai prioriteti juji të deblokohet, të funksionalizohet, edhe eventualisht ne të arrim atë qëllimin e antarësimit vitin 2030. Nuk është e mjaftueshme, se ne tash mundojmë gjithë se jemi pro diçkaje, po kur duhet veprojmë, nuk veprojmë. Unë nuk kam dilemë se subjektet politike shqiptare janë pro integrimeve evropiane, thjesht se shqiptarët, ma qënë, ato cilët u ajapin votat, janë pa rezerva për integrimin, për integrimet evropiane, fundja fundit, afër gjysë e shqiptarëve dhe janë në ato institucione, jetojnë në paratë Evropë dhe në ato shtetet bashkumet Amerikës. Po, nëse opozita Macedona se është e deklarume se është pro integrimit evropian, atër duhet neve si qytetarë të nasqaroj se si mendon të deblokojë atë proces, jo me atë se ne do të gjejmë mënyrën, po të nga të regojnë si, se ne me gjetja e mënyrës unë gatrum vitin 2008 edhe ngellëm 15 vjetë mas. Të kishim pas guzimin vitin 2008, Maqedonia pak ma vonë mundesh të i vëndoj veto Bugarisë, një Svisa, 20.000, 100.000 që e darë Maqedonas, nuk do të meshin pashaport të Bugare, po Bugare do të kërkojshin pashaport të Maqedonit. Do të thonë, gjithë veprimet politike i kam pasojat e veta. E nuk është ajo veç punë deklarativa, është punë cilës duhet i përkushtojnë dhe i të tregojnë veprimet. Është shumë objektive se në Maqedoni ka korupcion, ka mos qeverisjet mirë, ka probleme me jurisprudencën gjithësorin. Po nëse ma skriningut, dikush i merë obligimet, se skrining nuk është ajo vetëm virtuale, atë e kënë e hapa konkret, ka plan aksional. Veprimet që duhet i mirëni që aj proces të mirë vaj, atër në duhet vetëm qëndrimi i subjekte politike, ma që nëse ndaj ndryshimit kushtetus edhe hapjes të kaptinave. Nuk ka ati shumë filozofi. Ato mund të thonë se duhet janë në Evropian, nëse e përmbajnë ndryshimin kushtetus, deblokohet procesi, edhe ne fitojmë, si të them, edhe ndihmës, edhe arbitër, edhe supportin e Unionit Evropian edhe në pjesët praktike të implementimit të aki komunitarë. Nuk do jemi ne vetë më në atë proces, po do të bashkëqeverisë, do të bashkëpunojnë, do të ketë ndrime eksperiencash, sugjerime, do të thënë këshilla, se si ne atë proces të kalujem sa më shpejt. Ashtu që ne momentalisht jemi në fazën e vetë blokimit tapjes të kaptinave, pa ne tash flasim për punë cilët janë 3 ditë në basë hapjes të kaptinave, dhe përdojnë nuk shkojnë ato punë. Ne mund sot t'i plosëm gjithë kushtet cilët do t'i kemi të kaptinat, ne nuk mund të antarsojme në Union Evropian thjesht se se kemi hapë kaptinat, dhe përdojnë ato janë ndërlidhura. Ashtu që për mu vetëm qëndrimi, vetë deklarimi se je pro-europian, për integrime europiane, nuk do më thonë asgjë nëse nuk ka deklarime dhe qëndrim të qartë lidhur me ndryshimin kushtetus, ne kemi pas rezerva, spaku janë shprek rezerva edhe për marveshje në Ohrit, për marveshje në Prespës, ne në ka erderit e hunde, kjo tendencë shkojmë në një. Me që të gjitha partit politike shqiptare deklarohen se janë pro integrimeve evropiane, dhe vendin dollet në një situatë të cilën një po thoni mjaft kritike, pse atër shqiptarët nuk e marrin barën bi vete dhe të dalin me një program të përbashkët politikë? Shqiptarët mund shkene edhe në 7 parti, si nuk ndryshonë, vetëm do të damtojnë numërat në parlament. Për mu është shumë eminente që shqiptarët deklarohen lidur me bashkëpunimin post zgjedhor. Më fillojnë të nashesin neve, si të temë broqkula më bas zgjedhjeve, se ki do ndryshoj, se ne e pamë, 2006-ën, ndodhe ajo, kishim ndryshim edhe ne, unë gatrum me Greqin, edhe 15 vjetë sun hiqeshim prej atit procesi. Dhe më thonë, të kenë një qëndrim të përbashkët, për pikën strategjike të interesit shqiptarve, që është e pa kontestushme, unë mendoj se të shqiptarve në bidë 90% gjëmë për integrimet e europiane, dhe në bidë 90% gjëmë për ndryshimet kushtetuse. Ato letë kënë qëndrim përbashkët, për këtë pikë përbashkët, për pika tjera letë vendosin si dhëtë punojnë se nuk prishet dynja, kjo është cikel zjedhor, për lidhur me hapjen e kaptinave, lidhur me ndryshimet kushtetuse, është shumë meransi, neve në vinë zjedhje, në Union Evropian, Shtetë e Bashkumet Amerikës, shqyqiri e kalion fazën kër ishin zjedhjet në Bugari, ne kemi momentin ideal të regullojmë këtë qështje, pas të lufta politike është
luft në kontinuitet, nuk janë asnjë cikël zgjedhor, ka tjetër aspekt nuk është historik. Po kjo është historik për shkak të kësaj. Do të kisha dashur të dalim në temat e cilën ishim duke diskutuar lidhur me Aleancën për Shqiptarët. Në vendimin e Taravarit pati një rol të madh kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Si e vlersoni këtë veprim të Kurtit? Shë, nuk është mirë që në shtetet moderne kryeministra të një vendi të ndikojnë në kryeministrin në punët e mbrendshme të vendeve tjera. Vet ajo fotografi ku zoti Kurti i mblodhi gjithë liderët e opozitës, përfshirë edhe zotin Taravari, në zyrën e ty në Prishtinë, nuk është një sinjal i mirë kur bëhet fjalë për respektimin e sovranitetit të shteteve tjera. Dhe me këtë nesër nuk do të ketë mundësi ai të bindë në njërin nga faktorin ndërkombëtar dhe të ankohë çka kose Vučić do t'i mbledh liderët e partive politike serbe në Beograd dhe do t'u ofroj një lloj platforme ose programi veprimi në Kosovë, ose do t'u ofroj kushtet që ato parti do t'i aparashtrojnë ati për pjesëmarrjen në qeverinë e Kosovës, a ne e dim se pa pjesëmarrjen e partisë fituese të serbët në qeverinë e Kosovës, nuk mund të formohet qeveri. Pra është obligim kushtetues atje, ku partia fituese të serbët duhet marrë pjesë. Nuk është të ne është një lloj praktike që u vendos në 2008, dhe pa që është taksativisht e shkruar në liqë që partia fituese duhet marrë pjesë. Dhe tash paramendoni se çfarë pozicioni do të jetë nëse nesër, a kjo do të ndodhë me siguri, zoti Vučić do të aftoj kryetarin e partisë lista srpska, do i parti tjetër, në Beograd do t'i japë koordinata, do t'i japë instruksione se si të veproj në Prishtinë. Po mendoni se deri tani nuk kanë qenë në koordinim me presidentin Vučić pasi që... Po kanë qenë, ajo që është ka qenë si përpjekje, ka qenë që të shkëputet ajo pjesë e politikës së sërbëve të Kosovës nga Beogradit. Në farë forme të gravitojnë të Prishtina si qendër politike, si që bëjmë ne në Maqoni. Pra në Maqonin e Veriut, ne të mira e të këqia, ato parti që i kemi, kanë pasur një autonomi më të madhe në veprimin e tyre. Kanë gabuar, po, kanë gabuar. Ndo një herë dhe nuk kanë marë vendimet duhurën, ndo një herë kanë shuar shumë pe, ndo një herë janë futur në qeveri pa platformë, pa kushte, vetëm për interesa grupore, kështë në mëratë, kanë dollër. Mi po, me gjitha të kam pasur një loj autonomie për marjan e vendimeve, dhe nuk jam varur nga Edirama ose nga Tirana si qendër politike, ose nuk jam varur nga Prishtina. Po, mbështetja ka qenë përhershme, që kemi të qarë. Partneritet, po. Edhe për para, kryetari PDK-s, ish kryeministri Kosovës, ashtë më thalë që ka qenë publik në mbështetës nda një partije politike këtu të këne edhe kryetarja kësë Ramush Haradina, pra kjo ka qenë një nëse përmën një histori. Dhe të bëjmë dalimin midis raporteve të partneritetit dhe të bashkëpunimit të ngusht midis partive politike që ka egzistuar dhe egziston dhe do të egzistoj. Ka pasur BDI-a, ka pasur bashkëpunim të ngusht njerë me AK-në e Ramush Haradinajt. I dim që ndimonin këtu në zjedhje, nga këtu shkonin atje. Ka pasur paste një bashkëpunim PDK-PDSH, pra ashim thaqe dhe me ndu thaqe këtu. PD-PDSH, ose pas BDI, pra ka pasur shumë bashkëpunime, mi po nuk ka ndodhë do njëherë që dikush, do një kryeministër qoftë në Prishtinë, po në Tiranë, ti tiftoj në zyrën e ti të kryeministrisë, dhe tu të regoj që ju duhet këtë koalicion të bëni, kështu të veproni, ky të jetë lidera i tjetëri të. Pra është, po të ishte bërë kështu pak më jashtë syve të publikut, pas edhe do të ishte pak më mirë flasë këtu për shqiptarët në rajon, përshkak se në atë rast nuk do të drejtoj gishti nga ne se ju jeni ato që ndikoni në proceset zgjedhore të vendeve tjera, konkretisht të shqiptarët e Kosovës, ose të kryeministri Kosovës. Pra, deri dje kanë kritikuar Vučićin që përzihet në Bosnjë, që mbështet Dodikun në Bosnjë, që mbështet
partinë që tash është në pushtet në Maltëzi, që është një parti sërbe dhe në koordinim me Vučićin. Që po ashtu ka dhe një instalim këtu në Maqedoninë e Veriut. Dhe për atë është kritikuar, mi po tani po hapet një kapitull i ri edhe në këto marrëdhënie. Pra, ne për çfarë do të votojmë nesër? Do të votojmë për zotin Ahmeti që do të jap llogari Ramës, do të votojmë për Taravarin që do të jap llogari Kurtit, apo do të votojmë për liderët tonë që do të na japin neve llogari? Në fundi a fundit duhet të nuk jemi ne aq pakicë vogël që të kemi një trajtim paternalist nga jashtë. Pra ne jemi një komunitet, një etni në Maqedoninë e Veriut që përbën 1/3 e Maqedonisë së Veriut, diku 800.000 me regjistrim, dhe ky numër nuk është edhe i vogël. Ky numër na bën qendër politike, nuk na bën një periferi e cila kërkon përkujdesje nga Tirana ose nga Prishtina. Kërkon ndihmë, kërkon logjistik, kërkon përkraje, por jo edhe paternalizëm. Zoti Musliu, zoti Neziri tha se kjo po jep një alibi Vučićit për të vepruar njëjt në Kosovë. Do të thotë jep një justifikim gjithsesi. Apo i merret autonomia edhe partive politike shqiptare? Ja, nuk u merret. Shef tash ka kështu tendencë për shikuesit tuaj pak më të ri. Do të thotë kështu tendencë ka pas vitin 92, 93 nga ana e PD-s. Berisha saj kohë ishte një eksponent i tij, Tilber Vejoni, i cili lëvizte në Maqedoni ku tentojshin të imponojnë patronazh, për shembull PPD-s. PPD ishte lëvizje, mendoj se ma shumë deputet se PPD-ja s'ka marrë kërkush vitin 96. Dhe më thënë, ishte një tendencë patronajin ndaj PPD-s, t'imponohet vullneti politik i kryeministrit asaj kohë, zot Berisha, edhe ajo rezultoi me ndarjen e PPD-s me PDŠ-n. Dhe më thënë, PPD-ja me PPD-sh-ja në atë kohë, undajt në ato dy kuvende paralele prej PPD-s, edhe ajo rezultoi, shumë në dhejtën, ishin edhe vëmëro dhe përne e lësë dhe mëja në cikl zedor, ishin PPD-ja edhe Partia Populore në cikl zedor, 2020-ën, ato nuk janë pjesë parlamentit, ashtë, a egzistojnë ajo. Në më thonë, ishte një tendencë e cilja u refuzu. Ka pas një marveshtje në dërmjet lidershipeve shqiptare, si në Maqedoni, ashtu në Kosovë, edhe në Shqipëri, vitet e hershme, në qëfar drejtimi shëqëri do të, ato kanë mund vitin 1990, bim vendim, ne shkojmë drejtim të unifikimit, edhe orientimi politik do të ishte jasil ati loj. Ka qenë ndryshë, ka qenë, dhe më thonë, antarësimi i Shqipërisë në institucionet euroatlantike, Kosova të bëhet e pavarur, shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, sigurojnë një barazi në ndërmjet komuniteteve. Ajo ka qenë qëllimi politik me veprim autonom. Jo se ne nuk i kemi ndihmu Kosovës, ne kemi qenë, si të temë, nënshtruar kauzës Kosovës, veçanërisht deri vitin në 99. Apo se po përmbajtës, nuk ka pas dilema. Ndërsa, atë edhe Shqipëria ka bo me indizitet matë vogël matë matë, po ne definitivisht matë që një këtu kemi qenë shumë matë interesum për zjedhën e qështjes Kosovës, si sa për veprimet e mbreshme. Unë dhe 97, një prej justifikimeve i cili përdorështë, pëse ne nuk mbas njarjeve të gustivarit, të to, pëse ne nuk marim veprime ma radikale. Të kujtojnë në atë periudh, kishim luftra në Kroacinë, në Bosnjë, kështu me ratë, qëndrimi i subjektive politike shqiptare ishte këtu, se në atë mënyrë nuk e ndihmojmë çështjen e Kosovës. Ato kanë qenë justifikimet. Do të thonë, për mu, tendenca e patronazhit është e gabueshme dhe e shohim rezultatin. Ne mund të themi se është e mirë ose se është e mirë. Ne kemi një formë përçarje, tash uroj që ajo përfundoj jo me përçarje, po kemi një formë përçarje të subjekti i ditë politik shqiptarë në Maqedoni, të Alianca për Shqiptarët, uroj që mos ndodhëm, po mund të edhe ndodhë. Në më thonë, mund shtunën të kemi ndarje, të mbajnë dy kuvende, të kemi ndarje në atë subjekt e cila nuk është për të përshëndet. Nuk është për të përshëndet. Ne kemi pas koordinim edhe me kryeministrin Rama. Ajo që tha Gjilali, që tërë është preferencat individuale, bashkëpunimi, ka ashtu se ndë, ka veprime subjektive, po kryeministrin Rama, kur i thirin Tiran, në atë që këto përqytetarët tonë, si nëmën si platforma e Tiranës, nuk i thiri vetëm një orientim politik, po i thiri gjithë. Kishtë atë një kryetar nuk shkoj, po tjerët shkun. Edhe qëlimi nuk ishte për ta imponu cila parti do tjetë
fituse ose të sugjeroj qytetarëve shqiptarë në qenë cilën ta votojnë. Po të arrijë një konsenzus lidhur me disa pika cilat janë për interesin shqiptar. Që them, shqiptarë si që sugjerova unë, le të nënshkruaj një memorandum për, për ndryshimet kushtetuese, punë të tjera, se kushteta jape ofertën e vetë, në qytetarët mund zgjedhin. Do të thonë, ishte një veprim pak i pamatur që kishte efekt negativ. Është, tash, ku janë intereset? Mund të jenë nga të dy palet, mundet opozita këtu donte atë popularitetin e Albin Kurtit, si luftëtar kundër korrupsionit, ta reflektoi edhe ditën e zgjedhjeve në Maqedoni si përmbajtës të ofertës tyre politike, mundet edhe Kurti ka dasht influencën e vetë ta zgjeroj edhe në Maqedoni, por rezultatet e para i shofim këtë përçarjen që ndodhin në aleancë. Edhe them, ato veprime duhet të jenë më të kujdesshme. Çka do të ndodhë nesër nëse nuk kemi ndryshime, për shembull, në udhëheqjen e shqiptarëve? Si do të bashkëpunojnë? Ato kanë obligim të bashkëpunojnë. Domethënë, obligim e kanë qeveria e Kosovës të bashkëpunojë me partitë shqiptare, të cilat janë edhe në pushtet, edhe në opozitë. E kanë obligim edhe moral, nuk e di a e kanë kushtetues, po moral e kanë gjithsesi. Qeverisja e Shqipërisë e ka obligim edhe kushtetues. Nuk mund ato të ignorojnë nevojat e shqiptarëve në Maqedoni. Po ajo nuk bëhet me imponim, ajo bëhet me bashkëbisedim, me suport, ka pas momente kur na vazhdash suporti. Fatkesisht ne kemi qenë shumë më të gatshëm të japim suport në nevojët e bashkëkombasve tonë, si Shqipëria ashtu edhe Kosovë, si sa që kemi pranu. Edhe ne kemi zhvillu një politik burimore në Maqedoni. Dhe me thonë, këto prioritetet politike shqiptarëve në Maqedoni nuk janë caktu asë në Tiranë, asë në Prishtinë. Janë caktu këtu, nga subjekt politike shqiptare, me votën e shqiptarëve në Maqedoni. Edhe ajo nuk uzonë ndryshojnë, ne nuk mund të tash vinë edhe të në thonjë, e kjo është ma e mira për ju. Nuk imi ne asë dvogël, asë naiv, asë pa edukun. Ne dimë qka na duhet ne. Fatë se gjithë shka do tjetë e qartë, ndoshta ditën e shtunë lidhur me fatin e aliancës për shqiptarët, por të plasim në mënyrë hipotetike, pasi që kemi edhe zgjedhjet edhe tre muaj afër, nëse vendosë që ashtë të shkoje vetëm në zgjedhjet, qëfar fati do i parapri kësaj partije? Për të shumë varës i do organizohen. Varës i do organizohen. Të është një loj si me ju pytë ju, unë juve qëka të ndodhë nëse shkojnë me opozitën, ose qëka të shkojnë nëse shkojnë me BDI-në. Të është anketa të thujnë se BDI-ja paraprinë. Nëse shkojnë me BDI-në, mare si do t'i ndajnë vendet. Dhe me thonë, kemi një kvantum matë madhë votash në këta anë, nëse shkojnë bashkë, mund të kemë përfitim. Mund të arrinë njëtin rezultat, mund të arrinë matë dobet, matë mirë, nuk e di. Dhe me thonë, ajo të në varet. Po shansët reale, teorike, dhe me thonë, në basë të anketave, në basë percepcioneve, dhe me thonë, jonë se mund të përfitojnë për asaj. Mund të shkojnë me opozitën, them bashkë, dhe me thonë, jo si aliancë e përqame. Gjisesi se do të ketë dihmes në dërsjel, pa do tjetë ajo me jaftushme që ta fitojnë BDI-në. Unë jam i sigur se nëse këto gjithë të bashkuar humbim prej BDI-së, atër BDI-së do të sigurisht edhe një cikl, jo tash, po do të sigurisht edhe në mbas 4 viteve, dhe me thonë do të ketë atër një luft në brendshme, se ne e pamë si që ka ndodhi me Besën në vitin 2016, në basi nuk i fitu në zgjedhjet, ishim përqarjet në brendshme, edhe i dopsoj të dipalet. Dhe me thonë, këtë duhet të bëjnë edhe me menquri, edhe me qëtësi, edhe me strategi, po edhe me matematikë. Këto anketat ne që i shovin si qytetarë thjesht, edhe anketat që i bëjnë partitë politike, ka shumë ndryshim. Ato janë shumë objektive, ato e dinë tamam në cilin lokacion, ku i kam përmbajtjen, qëfar kërkon në një grup i veçant, edhe tem do tjetë pak e vështirë dhe dilet me program politik, me vizion politik, dhe më tonë qka, cili është, ajë paramendojnja, edhe pse ka tendenca në vlerësohet fakti që ne sonte, kryeministrin të ajo palata atje që është të Urej Vardarit, e kemi shqiptarë. Ka tendenca, varsisht a jeni suportus, a sjeni suportus, ka tendenca e të në nënvlerësoni. Po ajo është fakt, ne kemi kryeministrë shqiptarë. Tash ku është faze e dytë? Tash kush do që të fitoj? A mund të hynë në bashkë qeverisim me një subjekt politikë Maqedonës, i cili do thotë, e kjo u bo një erë dhe u kry kjo, po më spohën ajo, po. Kërkesa do t'jenë më t'lapë. A me normal është ajo, në politikë, ato e në faza normali, nuk mund shkonin në regres, ju du shkonin progres. Roli i zoti Gjaferit ashtë është
ti si do stereotipe dhe të pale Macedonase se nuk prishet shtetin nëse kryeministri i shtetit është shqiptar. Pa nuk është ajo one time shot, thënë anglisht. U bo këde e përmbyllëm këde e dash dhe lajmë. Dhe me thonë duhet këtë një vizion që ka ndodhë në basë. Gjithë janë këto këpuz që duhet t'imbush fitusi i arshëm në skenën politike shqiptare. Cilat ministri, ne edhim se fillimet e bashkëqeverisës po bile deri në vitin 2001, partitë politike shqiptare, po përdeja se kohë, thunte, mundet ka ndryshu në 98, 99, në kurini për dëshë, thunte se ne participojmë pushtet, nuk ishte bashkëqeverisje. Ne tash flasim jo vetëm për bashkëqeverisje, po flasim për bashkëqeverisje në udhëheqjen e kryeministrit shqiptar. Pavarësisht tash, sa është ajo simbolike, po ajo është funksionale. Ne shofim bin ligje, ka seanca qeveritare, tentohet, promovohet kjo qeveri si qeveri e cilja organizon zgjedhjet. Zgjedhjet në Maqedoni i organizon Komisioni Shtetënor Zgjedhor. Kjo qeveri, për shkak të strukturës dhe vetë, prandaj ka edhe Partinë Opozitare Maqedonase, duhet mundësoj kushte për zgjedhje fair dhe demokratike. Pa jo t'i organizon zgjedhjet. Qeveria ka pun tjera. Them, edhe gjithë këto janë një bazë e cila do ta kushtëzoj bashkëqeverisin e arshëm shqiptar ty në marveshje negociuse me fitusin ose me atë me cilën dhe të mund të kryojnë themelim, kryojnë qeveri. Edhe ajo është, nuk është ajo e cilën mund të mshifet para shqiptarve. Aj kryeministri arshëm dhe duhet të ketë qëndrim shumë qartë lidhur me këto qështje, dyshimet kushtetuse, bashkëqeverisje. Shqipni tash në Bugari, mujnë e arshëm ndrojët kryeministri, nuk kemi zgjedhja që. Po është marveshje politike që njeri kryeministr tjetë 2 vjetë, kryeministri, prej partijës tjetër tjetë 2 vitit e arshme. Edhe ajo ndodhë, është duke u përgatit, në marës bëhet ndryshimi, pas zgjedhje, do me thënë si rezultat i marveshjes politike. Edhe kërkush nuk e konteston atë në Bugari, a do ndodhë e këtu, atë tjetë 1 vjetë, 2 vjetë, 4 vjetë. Po, si tem para kushtet, minimumi nuk mund të shkojnë në dërat e cila është arritur, pa varsisht se si do tjetë rezultati, kushdo që edhe tjetë fitus. Këto jënë, si tem, pozicioni filles të arë për negociata në qeverin e arshme, është ky, munde arritjet cilët i kemi, të janë ashkallime dhe fillojmë pre fillimi. A të rrush katastrofë politike ajo. Zotin Nëziri, zotin Musilo, tha se tani partit politike e kanë atë fluksin për të rritur edhe kërkesat e tyre për qeverin e arshme. Ne këto ditë kemi parë edhe nga opozita shqiptare, nga lidhja evropiane për ndryshim, se po shkojnë atë kartën e presidentit shqiptar. Si me ndoni që partit politike shqiptare do të dalin në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare? Për marë parasysh se a do të ndryshoj konstelacioni i partive politike në qeveri pas këtyre zgjedhjeve. I kam fjale nëse ta zëmë vëmërot dhe për më ne i fiton zgjedhjet dhe do të ketë për partnerë opozitën e bashkuar shqiptare, është instaluar si një praktik ose standart që tre nga një nga tre pozicionit kryesore të jetë i shqiptare. Ta është pozicionit kryesore në shtetë janë presidenti shtetit, kryetari i parlamentit dhe kryeministri. Dhe tash nëse partneri arshëm shqiptar në qeveri nuk arin ta realizoj këtë, pa të marrë një nga tre pozicionet kryesore, do tjetë një regres, një dështim. Pas taj është bërë edhe numri ministrive, pa nuk shkon nën 5 ministri që marrë shqiptar, po ashtu edhe rëndësia ministrive, pa nuk mund të marrë vetëm arsimin socialin, transportin dhe ditin dhe kulturë. Pa është vendosë një loj standardi, i cili është shumë problem pastaj që të ketë këthim prapa. Vazhdo parti që nuk do të arri që të fitoj këtë dhe vendos që të futën qeveri me një kushtimi që thënë pazar më të vogël, do të ketë pasoja që në zgjedhjet e arshme. Do të bie nga pushteti, ose do të ketë pakënaqësi, do të zvoglojnë pushtetin. Pra është një lloj standardi që është vën nga i cili pastaj do të jetë një pik referimi prej ku do të vlerësohet edhe performansa e partive politike në pushtet. Në tani, a ka qenë këj pushtet tash
Që është fakt se BDI-ja ka pasur një pjesë të madhe të pushtetit në këtë qeveri. Dhe ka qenë pushtet që ka ushtruar atë fuqin mirë. Tash ka shumë gabime. Pra, sa më shumë pushtet kesh, aq më shumë përgjegjësike. Pra, nuk mund të, nëse të gjithë ke thënë se papunësia nuk është përgjegjësi im, jam për shkak se unë jam partner më i vogël në qeveri. Kur ke pushtet më të madh, do të kesh përgjegjësi edhe për papunësi, do të kesh përgjegjësi edhe për pagat në fondin shëndetësor që ulen, do të kesh përgjegjësi edhe për autostradën Shkup-Blac që nuk ndërtohet me vite, do të kesh përgjegjësi për shumë projekte të cilat nuk janë realizuar aty ke pasur pushtet. Pra është do të thoja një thik me dy teja, po është mirë që shqiptarët të jenë si shta Alberti bashkë qeverisës, jo vetëm pjesëmarrës në qeveri. Pjesëmarrës qeveri mund të jenë partit më të vogla që marrin pjesë në qeveri për të garantuar ose për të siguruar një lloj hapësire në këtë shtet ku do të kultivohet kultura, gjuha e tyre kështu me radhë. Por shqiptarët janë 30%, pra 1/3 e këtij shteti, nuk janë as 5% sa janë serbët në Kosovë. Nuk janë as 7% sa janë turqit këtu ose diku tjetër. Pra janë një etni, një popull i cili është shumë i rëndësishëm për shtetin dhe duhet të ketë pushtet. Dhe ai pushtet nuk duhet të jetë sa për të qenë, por duhet të jetë një pushtet me përgjegjësi, një pushtet që të jetë në shërbim të qytetarit, jo në shërbim të grupeve të caktuara në atë pushtet. Ndaj edhe mendoj se që nga 9 maj, pavarësisht se çfarë qeverie do të bëhet, pavarësisht se kush do të fitojë zgjedhjet, ajo që është si prioritet mbi prioritetet është janë ndryshimet kushtetuese. Pra, kushtëzimi i parë do jetë a jeni për ndryshimet kushtetuese a jo. Nëse një parti nuk është e gatshme, maqedonase, që të kaloj atë ndryshime, të votoj, atëherë nuk duhet të ketë edhe koalicion, për shkak se ne nuk kemi kohë të presim edhe 10 ose 20 ose 30 vite tjera që të vazhdojmë negociatët. Nëse nuk përmbushen këto kritere, standarde të ushtrimit pushtetit, ose të kuantumit pushtetit në brenda qeverisë, atëherë nuk ka pse marrin pjesë në qeveri. Pra, duhet të mendohet më ndryshe ajo pjesëmarrje jo si garë, si që e patëm në 2006, kur ishte një garë çuditshme, dhe në 2008 duket ishte. Kush do e ule më shumë pazarin? Kush do ofrojë asgjë? Që futet në qeveri. Pse? Për shkak se 4-5 grupe brenda partive kishin interes që me çdo kusht të jenë në qeveri. Mi po ajo kohë ka kaluar. Kur jemi te pjesëmarrja në qeveri dhe kur jemi tek numrat e deputetëve, tani për momentin, edhe pse ka ende deri në fushatën zgjedhore, por për momentin në kampin politik shqiptar kemi dy bloqe, kemi BDI-n, opozitën shqiptare, tani pritet të shohim Aleanca për Shqiptarët si do të rreshtohet. Marë parasysh këtë fakt, a do të kenë Shqiptarët luksin që të shtrojnë kërkesat e veta partisë fituese maqedonase? Pasi në zgjedhjet e fundit patëm një numër të madh të deputetëve shqiptarë, dolën 32 deputet nëse zgabojmë, mbi 30 deputet. Mendoj se e mira në gjithë këtë fragmentarizim të partive të spektrit politik shqiptar dhe krijimit partive të shumta është se po unifikohen në dy bloqe. Pra, është mendoj se aleanca do të ndahet në dy pjesë. Çështja e vulave mbase do të zgjidhet pas zgjedhjeve nga ana e gjykatës, por krahu i travarit tashmë është pozicionuar me Lenin, pra me lidhjen evropiane për ndryshime, dhe me siguri se do të shkojë në koalicion parazgjedhor me ato, ndërkohë që pjesa tjetër e aleancës që do të drejtohet nga zoti Sela ose ndonjë ushtrues detyre kryetar që mund ta zgjidhë, do të ketë dy opsione ose vetë ose me BDI-n dhe besoj se do të shkojmë me BDI-n, për shkak se nëse shkojmë vetë atëherë nëse shkojmë vetë do të kemi rezultat shumë minimal. Ka pasur raste që DR-ja tazo Demokracia e Re në 2011 30.000 vota kishin, por asnjë deputet nuk e fituan. Pra është sistemi donte që favorizon koalicione, favorizon partitë të mëdha. Dhe me siguri do të shkojnë në koalicion me BDI-n. Tash mund të mos ndodhë, por është parashikimi im. Dhe
Kështu në dy bloqe, mendoj se do të maksimizohet edhe numri i deputetëve shqiptar. Në zgjedhjet e 2020-s ne kemi pasur një koalicion, pra kemi pasur tre parti ose koalicione ku kanë ngaruar Partitë Shqiptare. Tash do të kemi dy, pa nuk do të humbet vota shqiptare dhe do të maksimizohet me më shumë deputet. Pa unë pres që të kemi më shumë deputet se sa që kemi tash. Tash ajo do të mvarët nga numri i jehonës në zgjedhje, nga platformat çfarë do t'i kenë dy bloqet, nga oferta e tyre, nga aftësia për t'i mobilizuar votuesit, nga joshja e votuesve të ri. Pra, do të ketë shumë të panjohura ose ka shumë parakushte, po më thatë unë pres që të ketë më shumë deputet shqiptar se sa që kemi dhe dy bloqet të kenë një ballafaqim shumë më serioz të pikpamjave, ofertave, platformave të tyre për zgjedhjet e ardhshme dhe natyrisht do të jetë më në fund votuesi ai që do të caktojë se cili do të jetë fitues. Do tani si do të jetë periudha pas, a do të shkoj, a do të respektohet ai parimi i 2008-s fitues me fitues apo do të respektohet 2016-a kur BDI ishte fituese të shqiptarë në kohët e Maqedonasit, ishte VMR-ja, por nuk u bë ajo qeveri. Tash ka shumë debate dhe shumë dilema këtu. Por them, e mira është se do të kemi dy bloqe dhe besoj se këto dy bloqe do të vazhdojnë edhe në të ardhmen të ekzistencës të tilla. Zotëri Musiu, mendoni se do të gara do të zhvillohet te kampi politik shqiptar mes dy bloqeve? Po shefe rendit është ndërmjet dy bloqeve, po mundet edhe tre, nuk është edhe tragjike. Po vetë fakti që ne sonte analizojmë, se nëse ndodhë ndarja të aliancës, do të rritet vashmëria aliancës prej blokut opozitar, sa të rritet shumë e qarë se një pjesë nuk do të mund shkoj vetë, dhe gjithësësi do të rritet vashmëria edhe e blokut tjetër, cili është do të ngellë në bashkëqeverisje me BDI-në, që do të ishte në dam të atit subjekti. Pra në unurej që ato ditë në shtunë, ta gjenë një, nuk është e vërtet se ka dy opcione, ka tre opcione për aliancën në zgjedhjet e ardhshme. Njëri opcion është shkojmë me opozitën, do të thonë të bindën, tash të majtë ku vendojnë, se ku vend është ajo, të ku vendojnë ditë në shtunë dhe të vendosin se do të shkojnë me opozitën. Varianti dytë është vendimi cili është aktual, sa mund është ta kuptojnë, që alianca e bashkuar të shkojë vetë, dhe vendimi tretë është shkojnë një front europian. Tash ne në këtë proces do të ndigjojmë edhe qëndrimet të partnerve tonë ndërkombëtarëve, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Brukselit, ku ato kemi pas do qëndrimet qarta prej funksionarëve të ndalt aty, domethënë. Përveçisht dhe sekretari shtetënor për Europën dhe Azin, i cili tha, oferta duhet të jetë e qartë para zgjedhjeve, jo mbas zgjedhjeve, por duhet të jetë para zgjedhjeve, edhe të na sqarojnë. Ne, domethënë, karikoj tash opozitën, ne do të kërkojmë këtë, do më thonë ndryshimet kushtetuese, po se po, po do të kërkojmë këtë pozita, do të thotë këtë, alianca, do të thotë këtë, që dim ne si të vendosim. Ajo fitusi me fitusin du të bëjë një sqarim, ka standarde ndërkomtare, do më thonë standarde ndërkomtare i ofrojnë mbrojtje ati të cili nuk është shumicë. Tash ne mund të flasim, shka dumë, anketa të regojnë se nuk jemi shumica. Neve na duhet mbrojtje, po edhe sistemi kushtetuese juridik është ashtu që në parlament në veqenis për një numër të madh ligjesh mund vendos shumicën, nëse nuk e ka shumicën edhe të komuniteteve jo shumicë, a i ligjë nuk kalon. Dhe me thonë, si do që tjetë fitusi të komunitete jo shumicë duhet tjetë pjesë e qeverisë të arshme, nga se do të blokohet ajo. Eksperiencia 2006-2008 e tregoj se është e pa kapshme, e pa mundshme, që ajo të ndodhë, do me thonë, sa sa i thujnë paternalizm, a i shumica va zjedh ju kush dhe qeveris. Ne shqiptarët vetë zjedhim kush qeveris. Kuj që t'ja japim ne shumicën si shqiptarë, a i duhet qeveris. E është shumë e qartë ajo. Temë, prandi, ne kemi pas eksperiencë edhe njështë sistemin, kur Beogradi zjedhë dhe kush dhe sekretari i Kosovës, kush dhe kryetari Jugoslavis, ne kemi pas kryetarët, kryesis Jugoslavis, shqiptarë, po nuk e zgjodhen shqiptarët, nuk ishte burimor. Dhe me thonë, ato defekte jënë të pamundshme tash në bas pavarësimit maqëndisë edhe
mbas këtij zhvillimi politik që ne kanë shqiptarët. Domethënë, nga ajo që kanë deklaruar VMR është se parimi fituesi me fituesin e ka thyer BDI-a dhe nuk do ta respektojnë. Me të vetmin fakt nëse BDI ka numër shumë më të madh deputetëve se opozita mund të vendosë në atë rast do ta kishin patjetër thueshme të parë. Tash VMR mund të vendose për atë çka do të bëj VMR-ja, po nuk mund të vendose si do të organizohet shqiptarët. Unë thash, për mua shqiptarët kanë s'paku një pikë të pa kontestueshme. S'paku nuk kanë pa ndonjë lider partie politike shqiptare, qoftë opozitë apo opozit, thotë se ndryshimet kushtetuese mund të prolongohen. Nuk ka ashtu. Tregon një lider i cili ka thënë se e, shif, do ta ndërtojmë një rrugë, po kjo me ndryshimet kushtetuese mund të pres një 3 vjet ose 5 vjet, ose derisa bugaristi mërzitet edhe ndryshon. Domethënë nuk ka. Ajo është pikë e qartë. Domethënë nuk ka subjekt politik shqiptar i cili mund të shkojë ose që mundesh të shkojë, unë nuk mund ta përmendoj atë, në kundërshtim edhe me qendrimet e partnerëve tonë euroatlantik, edhe me qendrimet e qytetarëve shqiptar në atë qendër. Shif, ka një tendencë të relativizojnë të shqiptarët nuk i intereson Unioni Evropian, i intereson zhvillimi ekonomik. Shqiptarët i intereson edhe zhvillimi ekonomik, edhe zhvillimi politik, edhe zhvillimi social, edhe integrimet evropiane. Ne jemi popull të cilit, të më thonë Maqoni flas, të cilit marrëdhëniet me Unionin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë çështje thelbësore. Ne një tretën, një katërt, më shumë se një tretën e popullatës shqiptare të nacionalisë kemi ndër për Evropë dhe Amerikë, edhe për ne ato marrëdhënie kanë relevancë. Domethënë kjo është çështje e pakontestueshme. E dyta, nuk besoj se ka ndonjë votues shqiptar i cili do të pranonte bashkëqeverisje me një subjekt i cili do të relativizoj mundësinë që një shqiptar 100 ditë, 100 ditë, 6 muaj, 1 vjet, të jetë kryeministër i kësaj, i këtij shteti. Ku është? Shka ku pse shqiptar? Kjo puna e kryetarit shtetit është punë numrash, po puna e kryeministit është punë parlamenti. Në më thonë, në marrëdhënie politike ajo regulohet. Nuk mund shqiptarët të pranojnë, besojnë mbas këti zhvillimi politik, të kenë ministrinë e punës, politikës sociale, kulturës, edhe një pa portfel. Ne kemi ministrat jashtëm të financave, të ekonomisë, pavarësisht si tema relacioneve individuale çdo shqiptar në nacioni ndaj personave, pa ne flasim për poste. Nëse nuk bën kisi që vërës të gjojnë një tjetër, ama jo të në thënë neve se, e, këto ministra shqiptar nuk bëjnë, të është dibim në qerë, dirësa ju të kryoni ministra shqiptare. Është, dhe më thënë, ka disa parakushte që duhet plëcojnë, jo e fitusim e fitusim. Nuk mund të ketë luksin pala Macedonase, si reprezent i komunitetit shumic, këtu të flasë shka të dojë, të në ofendojë, të në nënqmojë, të në fajsojë, shqiptarë. Dojë në shqiptarët fajtorë për zhvillimin të gabushëm të Maqedonisë për pavarësimit. Po ne, në fazat e fundit të pavarësisë të Maqedonisë, kemi pash bashkëqeverisje. Fazat e vitet e 90-ta, ato ka vendosë shka kanë dashtë, edhe e kanë shuka e prapa punën. Nuk janë shqiptarët fajtorë se 92-shin, nuk janë marrë vesh me Greqinë. Nuk kanë faj shqiptarët e zë 2008-ën, Maqedonia u bloku në integrimet NATO edhe Unionën Evropian. Tem ka një tendencë në nënçmimit edhe, si tem, përbuzjes të kualitetit shqiptarëve në Maqedoni. Shqif, ne kemi pas lidera Maqedonas që të shqiptarët edhe kryetarë komune nuk dhe bëshu. E të është ne, ku zëmë të lejëm, ne të nënçmohem. I ka shqiptarë tri, treja, plot. Edhe unë mendoj se kjo fakti që Talat Xhaferi u bë kryeministri i parë është një inkurajim edhe më i madh për këto shqiptarë të ri që t'inkuadrohen nëpër subjekte politike edhe të avancojnë këtë pozitë. Do të thonë nuk është kartë blanche tas mbas zgjedhjeve fitues me fitues. Edhe fitues me fitues ka parakushte. Ato duhet të plotësohen që të ajo të realizohet. Uroj që numrat të jenë të afërt që si tem edhe shumicat në varet për shqiptarëve, gjithsesi se do ishte përfituese. Se një pjesë e komunitetit Maqedonas e ka pranu faktin se në këtë shtetë mundet vetëm të bashkëqeveriset. Nuk mund të qeveris një komunitet ndaj komuniteteve tjera. Uroj që ajo ndodhë edhe të opozita Maqedonase. Po, atë gjithë... Se ajo është... Ajo ishte për mirëvajtjen e punve këtë shtetë. Gjithë do kishin benefit nëse edhe opozita Maqedonase, edhe opozita vetëdijsohen se pashqiptarët këtu nuk mund të ketë as politikë, as ardhmëri, mund të ketë improvizime, mund të ketë blerje kohë, si që kam bletë dhe 15 vjetë kohë ato,
ku ne kemi qenë dezorientuar. Prandaj unë uroj që këto subjekte, pavarësisht sa të dalin, a 2, a 3, a NATO, a bashkut, a në shkruajnë një marrëveshje paraprake, ku do të thonë, kjo është parakusht i parë, kjo është parakusht i dytë, parakusht i tretë. Kush fiton negocion, ama këto parakushte nuk mund të harrohen. Unë nuk mund të paramendoj se subjektet politike shqiptare do të bashkëqeverisin me një parti politike e cila do thonte integrimet evropiane nuk janë prioriteti jonë. Ç'na duhen ata? Ç'na duhen? Ta marrin disa ministri, të konsolidojnë, atëherë ne shkojmë kundër gjithë logjikës të organizimit politik. Zotrin Nëziri, me ndoni se duhet që partit politike shqiptare të dalin me një kërkes para zgjedhore, si që përmendje dhe zotrin Musi. Me letë miren vesh në të nëshkru një memorandum. Nuk beshe se është nevoj që do një zotim, ose në një platform, si ishte ajo e Tiranës. Mjafton të mbajnë fjale që i japin publikisht. Nuk ka partit politike dhe thot se nuk është kundër, që është kundër integrimit në bashkimin Europian, ose nuk ka parti politike që thot se do të bëjt shmos që të votohën ndryshimet kushtetuese. Ose, këtë partit politike që hynën e dollën në këtë këto vitet e fundin nga 2017, hynën që veri se do të japin shtytje procesit të integrimit në bashkimin Europian. Pra, qithë këto zotime duhet vetëm të imbajnë. Kur të bëjt qeveria, nëse partia politike fituese andej ka planet qira, më thot, ne kemi kohë ne të presim për integrim në BE. Ti i thua, miru papshëm. Ti i thua, ne nuk kemi kohë, edhe nuk e bën qeverin, më shumë thjesht. Në Bulgari ka pasur 5 palë zgjedhje, radha zi, për shkak se asë një palë zgjedhje nuk prodhojnë një qeveri e cila do të ishte funksionale, dhe nuk ka rinit meren në vesh për qeveri, për shumic, dhe shkoni në zgjedhje tjera. Një duhet ndodhe e këto. Nëse një parti fituese nuk ka gjendë qartë evropiane, nuk ka pësirë aty që bisedojsh për marveshje për koalicion. Nëse vendosin, dikush vendos që të futet në atë koalicion, vendos që është një rrezik të primat që mund të dërgoj atë parti ose atë blok, parti se kemi dy bloqe, drejt një zhdukje të shpejt, pra, më stem të me njëhershme, por brenda 4 viteve, ajo edhe mund të fshijet edhe nga harta e politike e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Pra, është një rrezik i madh, ndërsa nuk besoj se do të mund të tentojnë edhe të manipulojnë në këtë drejtim, që të thonë, okej, ne do të futemi, por do të presim që të krijohet një klim më e mirë, që të arrihen shumica prej 2/3. Jo, duhet të kushtojnë, nëse kalojnë ndryshimet, jemi brenda, nëse jo, për të mirë. Pa, ka kushte për të bërë ajo platformë të cilën për thoni ju? Marë parasysh retoriken e cila është ashpërsuar ditëve të fundit, me pa me dhe dje plumbin që është në shtëpinë e Taravarit, a mund të shkojmë në skenare të erëtat si që ka qenë të kaluarën e dim zgjedhjet para pra? Ja, nuk mund kemi zgjedhje si që kemi pas vitet e 90. Ja, edhe vitet e 90, ne kemi pas viktim në Saraj, në cikl zgjedhor, u mendoj se ajo është njerë digitalizimi është villu, procesi zgjedhor. Edhe në vitet e 2000 ta ne kishim viktima në procesin. Po, kemi pas, po. Do më thonë, mendoj se ajo është absolut. Edhe e dyta është, ato lufte e mbrenqme, unë nuk jam për atë që tash shqiptarët të ullën, thonë, e, ajtë, ne nuk zemi njënë me tjetëri, nuk bëjmë garë politike, se duhet të integrojmë në dhënë. Jo, s'ka lidhja jo. Shqiptarët, partit politike shqiptarët, duhet garojnë që të marin votën e shqiptarëve. Po votën e shqiptarëve është e qartë se është për integrime europiane, pa anulime, pa, dhe me thonë, pa zvaritje, për atë është. Edhe nuk duhet të përzien këto disende. Ato mund të garojnë edhe dhe dalin me programet, platformat e veta, me bindjet e veta, si kusht dhe të tentonet të i bindë qëtarët, se ajo është maj miri. Po jo, të nënshtrohen, dhe me thonë, ajo s'ka funksionu, 2006-2008 nuk funksionoj. Nuk funksionoj, thjesht, se nuk mund të funksionoj. Edhe funksionimi i parlamentit vëndohet në pikpyqje. Nuk është ajo, se sistemi i baninterit nuk kupton shumicën e këtyre, nuk nuk kupton partinë qeveriste. Dhe me thonë, ajo nuk do të funksionon, të vetëm do në epshin një shqetsim si qëjetare dhe prap dhe shkojshte në cikl zjedhor tjetër, se nuk mund tjetë funksionale. A cikli zjedhor, nuk besohon, si të gjelarës dhe të kështë gjatë 4 vjetë, nëse bëjt në një anomali. Pra ne, bëjt anomali, dikush
i duen, që tash, bëjmë një si them, analizë kështu teorike se opozita fiton 58 edhe i duen 3 deputet për të bërë shumicë të ketë parti shqiptare. E tash do të zotojnë në i parti që ka 3 deputet, do ndahet për koalicionet dhe bashkëqeverisme. Nuk bëhet ajo, po ajo mund teoretikisht ndodhe, mund të edhe praktikisht ndodhe, po efektet do të ishin rënus për një periud shumë të vogël. Edhe ato tre do të humbeshin mbas 12 muaj, 15 muaj. Ne kemi pas, shef, shqiptarët janë reaktiv në proces zgjedhor, nuk jemi ne që shkojmë me ujtin. Them, dy parti cilët ishin të parat në proces plural, PPD-ja dhe Partia Popullore, nuk janë në parlament. Kishim rast ku një parti shqiptare u dëmtu vetëm për shkak disa të incizimeve. Dhe më thonë, shqiptarët reagojnë. Ka një besim që shqiptarët të pak naqër e votun dhe së dëmënd. Shqiptarët e votun dhe së dëmënd, edhe opozitën shqiptare që të rëzdojnë një parti e cila neve na kështë e fut në, si të temë, një izolim me Union në Evropian. Dhe më shqiptarët din të reagojnë me njerë. Nuk është ajo se tash ne imi hutu edhe zdim si të votojmë. Unë besoj se në periudën që vion do të ketë një presion pre shqiptarëve që spaku për disa pika subjektit politike mos kënë dilema. A luftën e mrençme të bëjnë sa të duhun, se çdo njëri prej tyre lufton që të marrë sa më shumë vota. Edhe aty nuk ka të dhënume. Po në relacionin e atyre që do të negociojnë për qeveri, aty ka të dhënume, se aty bëhet punë për fatin tonë. Ne nuk mund, hajtë ashtë ne ngatrojmë edhe me një sjellje si që kishte Grueski, edhe 12 vjet ne të presim të antarsohet, këta diun, Bosnia, Shqipëria, Kosova, Gruzia të antarsohet, Ukrajina të bëhet pjesë e Unionit Evropian, ne trim. Do të thonë është e papranueshme. Po, atëherë nëse nuk keni diçka për të shtuar, unë këto do të kisha përmbyllur këtë emision. Ju falënderoj që ishit pjesë e emisionit të parë Zoom. Faleminderit juve për ftesën, suksese në të ardhmen emision. Faleminderit. Shpresoj për bashkëpunimin e më të shoqit. Atër shikues të nderuar, ne këtu përfundojmë për këtë javë, gjithsesi ne do shihemi çdo të njëjtë për të diskutuar lidhur me aktualitetet politike në vend. Ju faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.